27 marsi është në ditë ndërkombëtare të teatrit. Për teatrin dhe sfidat me të cilat balafaqohet komuniteti artistik, ka folur Besim Ugzmajli, udhëheqës artistik i teatrit Adriana në Ferizaj. Sot është një dita më rëndësishme, kisha me thamë, për komunitetin teatror. Prej shkrimtarve, regjisorve, punëtorve kreativ e teknik, është një ditë shumë rëndësishme, përshka se teatri feston ditën e vetë ndërkombëtare. Kjo ditë edhe teatrin e Kosovës e gjenë ose në përgatitje shfaqeve të reja, ose disa teatro kanë organizu premiera, edhe ne vitet të kaluar kemi pas rastin të kemi premiera, ose së pak repriza në ditën e teatrit. Sot teatrin e Kosovës kjo ditë e gjon me shumë sfida, me shumë probleme, pavarësisht një zhvillimi të vreqëm të teatrin përgjithësi në Kosovë, me gjitha ta ka shumë të bëhat, ka nevoj për një kujdes institucional më të madhë për teatrët publike, dhe gjithashtu ka nevoj edhe për kuadrët cilat i mungojnë në teatrëve në Kosovë. Ugzmajli ka treguar se Teatri Adriana është në përgatitje në një shfaqje e cila shfaq një ndër projektet më të mëdha të këtij teatri. Teatri Ferizaj gjatë së kohë është duke përgatit shfaqjen gënjeshtari të Goldonit me regjisor Ilir Bokshin, janë kisha më thonë në finalizimin e projektit përgjithshëm, më thonë janë në provat e fundit, duke shku drejt të premieres, për kacesh drejt provat generale. Është një projekt ndër projektet më të mëdha që kemi pasur deri sot në Teatrin Adriana, janë angazhuar gjithë aktorët e teatrit Adriana, stafi kreativ e teknik, gjithashtu kemi edhe artist, kostumograf, skenograf që kemi angazhu në munges të kuadro apo në përzidhe të autorit, përkatësisht të rizsoj të kësaj shfaqje Ilir Bokshit. Në të jenë vlugun e punës dhe sigurisht tashit utje me premier do të cilë me dhe repiza shfaqje më herët edhe do të utojmë jashtë qytetit Ferizajt dhe kështu do më thonë kjo ditë thënë shkurt në gjenë në vlugën e punve të një premiere e cila për përshtypjen tonë në premton shumë. Ndërsa punimet për ndërtimin e qendrës multifunksionale janë duke vazhduar, Ugzmajli ka thënë se shpreson të shfrytëzohet më tepër për kërkesat e teatrit. Ai objekt do të na shërbejë sigurisht, do të ketë mundësi për komunitetin artistik përgjithsisht e kulturor të Ferizajt të vendosen, mirëpo uroj që salla, që është pjesa kryesore, të funksionojë në të mirë të zhvillimit të teatrit.